desfășurările mea ca și prezent în loc registrat Niteș, acas controle prin exponent factor primit de Mr. Po, acas de temi informațiune poliția ce emis Martina din sala dintr-o pare să te scupe ca și prezent în loc. Është vërtet që punëshoja ka qenë në prezent në qytetin e Vlorës. Ka një plan detajuar nga shërbimet e policisë. Kemi pasur mbështetjen e tyre dhe këto kontrole do të vazhdojnë edhe javën në vijim në lidhje me procedimet që kanë ndjekur strukturat e tim. Është një çështje e cila nuk i përket qarkut të Vlorës. Struktura drejtorisë vendore të policisë së Vlorës do të mbështetin të gjitha strukturat e drejtorive të tjera vendore për çfarë do lloj verifikimi apo operacione në teren.